Data 2 prill sot dhe sot kemi pas uh, hënë të plotë, hënën rozë. Ç'do të thotë kjo që sot mund të sjellësh e ekuilibrin, balancën brenda teje dhe kjo të duket dhe jashtë teje. Për të gjitha këto, sot është një ditë shumë e bukur dhe filloni të shkruani çfarë doni të lini në një letër dhe çfarë doni të ndodhi që këtu e tutje në jetën tuaj, në të gjitha fushat e jetës. Dhe zgjodha dhe këtë vend shumë të bukur këtë kafe këtu, të bëj këtë video, sepse ka gëzim, ka shijim, ka atë energjinë femërore që ne, sidomos femrat dhe meshkujt, e mbyllim dhe nuk e lejmë të dalim, jemi bërë shumë serioz, kemi ato en, atë energjinë e turpit, turp, mos qesh, mos bëj, më rri pak serioz, serioze dhe shumë e shumë të tjera. Por sot dua t'ju them që në trajnimin e sotëm në orën 8 me orën e Shqipërisë dhe 9 me të Greqisë, ndërmjet platformës Zoom që do bëjmë dhe ata që do gjinden, sot do mësojmë si ne të realizojmë dhe të manifestojmë gjithçka me energjinë e fëmijës dhe duke luajtur, sepse ajo energji kur ne jemi në një frekuencë të lartë, vetëm kështu mund të manifestojmë. Ndaj, sot shkruani ato që ju thashë dhe në qoftë se do jesh pjesa e trajnimit do mësoni çfarë do bëjmë pastaj me ato letrat. Në një do shkruajmë çfarë lirojmë dhe në një që ato që do shkruajmë që çfarë duam që këtu e tutje, po luan rol energjia. Prandaj të ftoj sot vetëm me 22 euro dhe jo thjesht, është data 2. Çmimi, do të thënë ndryshimi i energjisë që kemi Ndërrimi 22 euro sepse numri 2 është numri i i ekuilibrit dhe i harmonisë. Hajde të mësojmë së bashku si të sjellësh veten tënde në harmoni dhe në emocionet e tua. Dhe do t'jua tregoj dhe këtë. Merrni këtë energji, Shijoni, lejoni, është çdo gjë e bukur. Ka dhe vende të tjera. Mund të shikoni. Ky është një vend me flutra. Ky ishte vendi që piva kafe. Mjaft ndenjtët në errësirë dhe duke kritikuar njëri tjetrin dhe duke vënë turpin te njëri tjetrit. Jashtë ka dhe jashtë është shumë bukur, po sot bie shi këtu. Dhe kjo magazinë, do të thënë kjo kafe quhet Tris Efches në greqisht, do të thotë tre dëshira, do të thënë bëj tre dëshira që të të realizohen. Dhe meqë erdha këtu që të bëj këtë video për sot, shkruaj të paktën tre dëshira që të kërkon të realizohet. Ju përshëndes dhe ju mirëpres. E kërkoni link në Viber, WhatsApp dhe Telegram 0030 699 321 46 37.